Të ndëruar të lëshikues për shëndeti, do t'imi së bashku në këtë edicion informativ, ju njohim ndërko me zhvillimet e ditës. Sokol Mjaca i dënuar me burgim të përjetëshëm në burgun e sigurisë lartë në Peqin, për vrasjen e dy turistëve çek në Shkodër, është përfshirë në një përplasje me armëzjarrin më dy të dënuar të tjerë. Sokol Mjaca e ka plagosur Ilir Gjakjan, ndërsa i vdekur ka mbetur Arben Leshi, të dy të dënuar me burgim të përjetëshëm. Një përplasje me armëzjarri ka ndodhur në burgun e Peqinit. Drejtoria e përgjithshme e burgjeve thotë se në burgun e Peqinit ka pasur një konflikt me stres dënuarve me burgim të përjetshëm, ku përpasoi dy prej tyre kanë mbetur plagosur. Drejtoria e përgjithshme e burgjeve gjithashtu nënvizon se autoritetet po punojnë dhe se situata po menaxhohet. Gjithashtu sqarohet se nuk ka asnjë gardian, staf policor apo civil të lënduar. I përfshirë në këtë ngjarje është i dënuari me burgim të përjetshëm Sokol Mjacaj, i cili u raportua se ka qelluar me armë drejt një punonjësi të policisë. Më pas, me armë ka mbajtur peng punojësit e Gushinës. Ndërko, po sot, u bëjditur lajmi se Ministria e Drejtësisë ka urdhëruar vendosje në regjimin e posaçëm 41 bicë për të. Ministri i Drejtësisë Ulsi Manja u shpreh se do zbatoj me rigorozitet ligjin për vendosjen e regjimit të posaçëm 41B për të gjithë ata të paraburgosur dhe të dënuar që zonojnë në rendin dhe sigurin, apo që vazhdojnë aktivitetin kriminal brenda burgjeve. Mjacaj ka vrarë dy turistë shek, Michel Svatos dhe Ana Kusinova, me tre korrik 2015 në fshatin Prekal të Dukajgjinit. Mjacaj i grabiti dy të rinjt e më pas i ekzekutoi me armëzjarrin në automjetin e tyre. Izolimi i Mjacaj vjen pasi 4 ditë pasi një tjetër eksponent i botës së krimit u izolua në regjimin e posaçëm. Me 11 dhjetor u izolua në 41 bisë dhe Ilir Kupa, i njohur si drejtues i bandës së babajgjyshve. Ilir Kupa i dënuar me 25 vite burg në vitin 2014-2015. Ka qenë i përfshirë në aktivitetin kriminal të grupit të babajgjyshve, pjesëmarrës në disa vjedhje grabitje, si dhe dhënjen e vlerave monetare me përqindje. Aktualisht në regjimin 41 bis janë Albert Kupa, Viktor Ymeri, Aleksandar Dhanaj, Arbër Çekaj, Fatmir Pietri, Kelen Çala, Eldi Çala dhe Redjan Raja. I vrarë në burgun e Peqinit në ditën e sot me ka mbetur Arben Leshi. Leshi është ekstraduar nga Britania, pasi aty ka vrarë dhe më pas i ka djegur kufomën shokut të tij. Agim Hoxha u gjetë shkrumbuar në makinën e tij në Britaninë e Madhe. Ekspertiza tregoi se 29-vjeçari ishte vrarë në një vend tjetër, më pas ishte vendosur në makinën e tij dhe ishte vënë flaka për të zhdukur trupin. Arben Leshi, që vuan të dënimin për vrasje në burgun e Peqinit, u ekzekutua këtë të premte nga një i burgosur tjetër, Sokol Mjaçaj. Nga burgu i Peqinit u raportua për një konflikt mes Mjaçajt, Leshit dhe një të burgosur i tjetër i ndrit shaqes. Të plagosur mbetën shaqa dhe Leshi, dhe ky fundit ndroi jetë si pasojë plagëve të rënda. Arben Leshi, i dënuar me burgim të përjetshëm që mbeti i vrarë ditën e sotme nga përleshi armatosur me të dënuarin tjetër Sokol Mjaçaj në burgun e Peqinit, rezulton i dënuar nga drejtësia angleze me 32 vite burg për vrasje në një bashkudhëtari, ngjarje ndodhur disa vite më parë në Angli. Ngjarja e rënd ka ndodhur në 10 prill të vitit 2012, kur Leshi, atëherë 27 vjeç, i njohur si shpërndarës droge në Angli, dogji të gjallë brenda në makinën e tij Agim Hoxhë, 29 vjeç. Ndërkohë, afrim Leshi, 39 vjeç, i cili atëherë u akuzua si bashkpunëtor në këtë krim makabër, është padur nga gjykata i pafajshëm në lidhje me këtë akuzë. Leshi u ekstradua drejt Shqipërisë në vitin 2016, ku u transferua për të vuajtur dënimin në burgun e sigurisë së lartë në Peqin. Tre deputetë e opozitës do të përjashtohen pasi ndezën të myese në seancën 8 minutëshe të një ditë më parë. Partia Socialiste kërkon përjashtimin e Sajmir Korreshit, Edmond Spaos dhe Kastriot Pirolit, të cilët zhvilluan kaosin në seancë, teksa kolegët e përjashtuar të rithemelimit përplaseshin me gardën në oborrin e parlamentit. Një ditë pas kaosit dhe tensioneve në seancën parlamentare, grupi parlamentar i Partisë Socialiste ka depozituar kërkesën për marrjen e masave ndëshkimore për tre deputetë të opozitës, Sajmir Korreshin, Edmond Spahon dhe Kastriot Pirolin. Socialistët në kërkesën e parashtruar theksojnë se ligjvënësi demokrat përmes veprimeve të tyre kanë pamundsuar punimet normal të seancës plenare. Tensioni u zhvillua pikërisht në seancën ku votuan ndryshimet në rregullorin e kuvendit të depozituara nga deputetë të mazhorancës. Tashmë pritet të shihet vendimi i sekretariatit të etikës dhe masat ndëshkimore për deputetët demokrat në kushtet e një rregulloreje të re të kuvendit.
Ndëshkimet parashikojnë ashpërsime të forta të masës ndëshkimore nga 30 deri në 60 ditë. Përjashtimi i deputetëve nga të gjitha aktivitetet parlamentare mund të shkojë në një muaj, kur ai përdor dhunë fizike ndaj deputetëve të tjerë, ndërkohë që masa ndëshkuese arrin në 2 muaj përjashtim, dhe kjo kur deputetët përdorin lëndë dhe mjete pirotehnike tymuese, bojra dhe materiale të tjera të ngjashme brenda sallës së zhvillimit të punimeve të kuvendit. Partia Demokratike u lehequr nga Sali Berisha ka thritur qytetarët në një protest ditën e hënë më 18 dhjetor. Protesta përkon me të njëjtën ditë kur do të mbahet dhe mbledhja e këshillit të mandateve që do të vendos mbi fatin e Sali Berishës pas kërkesës së prokurisë së posaçme për heqjen e imunitetit të ish kryeministrit që i hap rrugë vendosjes së masës së sigurisë arrest me burg ndaj tij. Don se protesta e së hënës zhvillohet në të njëjtën kohë para kryesisë së kuvendit, ku do të mblidhet këshilli mandateve për të shqyrtuar kërkesën e SPAK, Sali Berisha deklaron se ajo nuk ka lidhje me problemet e tij me drejtsinë. Në konferencën për media ai tha se Partia Demokratike ka hyrë në stinën e protestave për të mbrojtur Shqipërinë nga qeveria Rama. Absolutisht vetëm për Shqipërinë. Do ketë zinxhir protestash. Tani ne fillojmë stinën e protestave. Nuk është, domethënë, sepse sigurisht që ju keni pyet shumë herë me të drejtë dhe pa diskutim që një projekt ka ekzistuar, se asgjë s'bëhet pa projekt, por projekti modifikohet. Sali Berisha u treguar rezervuar për skenarin e protestës. Në rastet përsëritura, si mund mos ndodhë me Sali Berishën kjo më topë? Partia Demokratike do shkojë drejt fitores. Është eksperiencë historike kjo. E ka provuar historia, nuk mbetet mua të bëj vlerësim. Së bashku me antarët e kryesisë Blind Kliçi, Berisha vijoi akuzat për çështjen e inceneratorëve. Erjon Veliaj mori dhe guximin të bëj përpjekjen e hapur për të fajsuar për skapin për djegësin e Tiranës, as më shumë dhe as më pak se Edi Ramën. Erjon Veliaj ka përcaktuar një kosto 2 herë më të lartë se sa që është kalkuluar ajo nga ekspertët të mirë njohur të kontrolit lartë të shtetit. Pra, ka përcaktuar 29 euro tarifën në një kohë kur ajo duhet ishte 14 euro. Teksa thotë se SPAK amnistoi Veliajn, para lajmëroi pa di për prokurorët. Aktin më të shëmtuar në historinë e hetimit shqiptar, amnistin që skapi partis i ka bërë Erjon Velis. Të gjitha këto dokumenta skapi i disponon, por unë ju them ju që ata janë manipulator dhe fshes dokumentash të pa imagjinueshëm. O aty janë dhënë 130 milion, nuk ekziston as gjurmë. Dhe ky ka patur detyrë të supozojmë se s'ka bërë asnjë shkres, s'ka dhënë asnjë garanci, nuk ka fol as në emër të këshillit, s'ka bërë fizibilitetit, s'ka bërë asnjë propozim, po ka patur detyrë mbi kthyerjen e projektit. Dhe kalojnë 6 vjet dhe i për 130 milion euro dhe projekti nuk ekziston. Ish kryeministri akuzon SPAK se përdoret nga kryeministri Edi Rama për qëllime politike. Kundërshtimi i Gjermanisë ndaj bllokadës që Greqia i ka bërë Shqipërisë për hapjen e kapitujve me Bashkimin Evropian, me sa duket, nuk po ka përdihet nga Athina zyrtare. Gazeta greke ka themelërinë në një artikull të publikuar ditën e sotme me titull Berlini, Edi Rama dhe prapaskenat, ka analizuar faktin sepse kancelari gjerman Olaf Scholz e mbështeti plotësisht procesin e antarësimit të Shqipërisë, pavarësisht bllokadës greke për shkak të çështjes së Fredit Beleret. Të lënduar në eko nga qëndrimi i Gjerman kundër vetos së tyre për Shqiprin, në Athin ka nisur të kërkojnë arsyet e këti pozicionimi pro Tiranës nga ana e kancelarit Scholz. Në gazetën Kathimirini, bëhet një analizë përse kreu i qeverisë Gjermane po deklarohet kaq hapur kundër Greqisë dhe kushtëzimet që po i bëjnë hapjes së kapitujve me një çështje krejtësisht bilaterale që nuk ka lidhje me Bashkimin Evropian. Sipas të përditshmes, një nga arsyet kryesore lidhet me faktin se për ngritjen e SPAK-ut ka një kontribut të madh vetë SBA-ja dhe nga vetë Gjermania. Duke evidentuar se për Shtetet e Bashkuara të Amerikës dhe Gjermaninë, kjo strukturë është shembulli më i suksesshëm i reformës në Ballkanin Perëndimor, me prokuror të trajtuar në Akademinë e FBI-së dhe zyrën e brendshme të Mbretërisë së Bashkuar. Autori i këtij artikulli thekson se në të vërtetë ndërkombëtarët as nuk e kuptojnë se mund të bëhet një mjet shfrytëzimi politik që nxjerr në pak kryesisht naivitetin perëndimor për situatën në Shqipëri. Arsyeja e dytë e shohin në më pak teknike dhe më shumë politike dhe që lidhet me qëndrimin e ri që Gjermania po mban për zgjerimin, qëndrimin që sipas gazetës nuk është autentik i Gjermanisë, por një reflektim që ekzekutivi gjerman ka bërë mbi këtë këndvështrim geostrategjik.
të dy ishte shefat e diplomacisë greke, Kocias dhe Dendias. Të dy kujtojnë Kathemirini, kur Gjermania, por edhe Franca e Holanda, kërkonin të vendosin kushte shtesë për Shqiprin dhe Maqedoninë e Veriut, kanë argumentuar mbi rëndësinë që ka për vetë Bashkimin Evropian të antarësimit të vendeve të Ballkanit perëndimor, e pikërisht pas kësaj kthese të martë të ndikuar nga qëndrimi pro antarësimit të diplomacisë greke Schulz tani, është një përkrahës i zgjerimit duke u pozicionuar kundër vetës greke e duke mbështetur tezën që vendime të kësaj natyre, siç është hapja e kapitujve apo antarësimit, të merret me shumicë të cilësuar nga Këshilli Evropian, duke anashkaluar veton e ndonjë nga vendeve antare. Në shkrim citohet edhe qëndrimi i kryeministrit Rama në konferencën për shtyp, ku e cilsoi Mik Mizotaqin, dhe çështja mes dy shteteve të zgjidhet në mënyrë dypalshe dhe jo përmes Bashkimit Evropian, që për gazetarin është një qëndrim me tone të ulta që përdor pala shqiptare, por vetëm në nivelin retorik. Një ditë pas atentatit të dështuar në rrugën Don Bosco në Tiranë, policia ka identifikuar dhe ka shpallur në kërkim autorin e dyshuar. 5.000 euro është problem, afrohen për këdo që jep informacion për autorin e dyshuar, Andrea Bregasi, 31 vjeç. 31 vjeçari Andrea Bregasi është autori të shtënave me armë të njëjtë në Don Bosco në drejtim të një makine. Për kapin e tij policia ka vënë 5.000 euro shpërblim për qytetarët që do t'japin informacione të vlefshme. 31 vjeçari u kap edhe nga kamerat e sigurisë në momentin që qelloi me armë zjarri në drejtim të mjetit që drejtonte Rudolf Zefi, teksa pasagjer ishin dy vëllezërit e tij. Ngjarja u regjistruar rreth orës 06:45 të mëngjesit, ku fatmirësisht Rudolf Zefi shpëtoi palëndime. Ishte vetë 42 vjeçari që denoncoi rastin në polici, ndërsa përpara hetuesve deklaroi se nuk e njeh autorin dhe se nuk ka konflikte me askënd. Pavarësisht kësaj dëshmie, policia e Tiranës po kryen verifikime për ndonjë konflikt të kohëve të fundit të 42 vjeçarit. Ky fundi rezulton person pa precedent më parë shumë penal. Andrea Bregasi rezulton të jeti dënuar më herët për grabitje me armë në një argjendari. Ai është liruar në dhjetor të vitit të shkuar nga burgu, ku ka vuajtur dënimin për grabitje. Policia ende nuk ka një pistë konkrete mbi atentatin, por dyshohet se autori mund të ketë ngatruar shënjestër. Autori dyshuar lëviste sqetësisht me cigare në dorë dhe qelloi me 6 pluma në drejtim të makinës. 4 prej 6 plumave të qelluar nga pistoleta autorit prekën automjetin. Antidroga e Tiranës ka bastisur një lokal në Kashar ku shitej drogë, kanabis, kokainë, por dhe drogë gjelatinoze, e cila ka hyrë së fundmi në tregun shqiptar. 4 persona janë vënë në pranga në flagrancë, ndërsa veç dozave të drogës gati për shitje janë gjetur dhe maska, shkëmbim bejsbolli, celular dhe shumë aparash të dyshuara të përfituara nga veprimtaritë e paligjshme. Qindra doza kokainë, kanabis, pistolete, sende të tjera janë sekuestruar nga policia në një lokal në zonën e Kasharit në Tiranë. 4 persona janë vënë pranga në flagrancë në ambient të lokalit në pronësi të Ardit Hajdarit, vend që ishte përshtatur për shitjen e lëndës narkotike. Krahas 36 vjeçarit në pranga kanë rënë edhe Enri Dema bashkë me Çlirim Eredis Hyka. Krahas drogës që ishte gati për shitje, policia gjeti edhe maska, shkopim bejsbolli, celular dhe shumë aparash të dyshuara se janë të përfituara nga veprimtaria e palishme. Në mur dukeshin qartë 5 shkopi bejsbolli, ndërsa dozat e kokainës dhe kanabisit ndodheshin në kuti të vogla plastike. Në një kuti tjetër kishin vend edhe maskat e zeza dhe një tjetër të bardhë. Në kuti të vogla plastike ishte fshehur drogë gjelatinoze, e cila ka hyrë së fundmi në tregun shqiptar. Sipas burimeve, kjo lloj droge ka hyrë në Shqipëri nëpërmjet pakove postare të vëritura nga Anglia. Prokuroria e posaçme kërkon 3 vite 6 muaj burg për ish-kryebashkiakun e Bulqizës Lefter Alla. SPA ka kërkuar në total 26 vite 9 muaj burg për 10 të pandehurit e kësaj dosje, të cilët akuzohen për abuzime me tender në risjellësit me vlerë 3 milion euro. Në GKKO ka përfunduar procesi i dëgjimit të argumenteve të dhënave nga të akuzuarit për tenderin 3 milion euro në Bulqiz si dhe të prokuroris. Këtë të premte, SPA kërkoi 3 vite e 6 muaj burg për kreun e bashkisë Lefter Alla, por për shkak se ai ka kërkuar gjykim të shkurtuar do të vuaj vetëm 2 vite e 4 muaj në qeli. Po ashtu akuza kërkon që të mos i lejohet që të ushtrojë funksione publike për 5 vite. Mazënimi është kërkuar dhe për 2 biznesmenë të përfshirë në tender Rasim Daci, i cili fitoi prokurimin e ujësillësit, ku kërkohet të dënohet me 4 vite dhe për gjykim të shkurtuar kalon në 2 vite e 8 muaj. Ai akuzohet se ka falsifikuar dokumentet dhe gjithçka ka qenë mbulesë
pesë që punimet dhe parati merr te kompania e Qif Koreshit, konsideruar si mik i kryetarit të bashkisë për këtë të fundit. Masa e kërkuar shkon për 1 vit e 6 muaj burgim dhe 3 vite të mos ushtroj administratorin e personit juridik. Me nga 15 muaj në qili është kërkuar dhe për secilin nga 6 zyrtarë të tjerë të bashkisë të përfshirë në këtë dosje, tashmë do të vjet gjykata e cila do të vendosë për masat përfundimtare në prokurim të ujësillësit në vlerën e 3 milion eurove. Ish prefekti i Kuksit Granit Gjana është paraqitur sërish me zditën e kësaj të premte në prokurorinë e posaçme. Ai është në nëhetim për abuzim me tendra gjatë kohës që mbante detyrën e kryebashkiakut në detyrë të bashkisë së Kuksit. Pas pezullimit nga detyra të Safet Gjicit, mësohet se ai do të merret sërish në pyetje sipas procedurës. Ish prefekti i Kuksit Granit Gjana është parë sërish me zditën e kësaj të premte në prokurorinë e posaçme. Ai është në hetim për abuzim me tendera gjatë kohës që mbante detyrën e kryebashkiakut me detyrë të bashkisë së Kuksit pas pezullimit nga detyra të Safet Gjicit. Mësohet se ai do të merret sërish në pyetje sipas procedurës. Spak njoftoi se gjykata kundër korrupsionit dhe krimit të organizuar ka miratuar kërkesën për pezullim nga detyra e Granit Gjanës në ndyshimet se ka kryer veprën penale të shkeljes së babarezis në tendera. Ai është paraqitur në gjykatë edhe më herët me 7 dhjetor për njoftimin e masës së sigurisë të vendosur ndaj tij me kërkesë të prokurisë të posaçme, por Spak thotë se Gjana e ka penguar garuesin UFO Cengu SHPK në mënyrë të padrejtë duke mos lëshuar dokumentin bashkiak, mungesa e të cilit sodhi diskualifikimin nga dy procedurat e tenderit të karburantit. Gjana i ushtrohet për disa muaj dhe detyrën e kryetarit të bashkisë Kukës pas shkarkimit të Safet Gjicit. Fshatra turistik në Juglindje dhe në veri të vendit janë mbuluar me petkun e bardhë të fundjavë. Rrugët e Korçës, Shkodrës dhe të Kuksit janë të hapura, por duhet treguar kujdes nga ana e shoferve. Momentalisht nuk raportohen bllokime të rrugëve, por në të gjitha rastet rekomandohet për drejtuesit automjeteve të përdorin pajisje dimrore. Temperaturat gjatë natës pritet që të shkojnë deri në -3°C në këto zona. Dëbora ka zbardhur zonat malore të Veriut, Verilindjes dhe Juglindjes këtë të premte. Në qarkun e Korçës, në akse turistike drejt Dardhës dhe Voskopojës, trashësia e borës shkon deri në 5 cm, por rruga parashikohet pa vështërsi. Gjithashtu edhe rrugët nacionale në këtë qark nuk kanë probleme në qarkullimin e mjetëve. Në qarkun e Shkodrës ka pasur rreshje intensive dëbore në zonat malore. Megjithatë, akset Bog-Theth dhe Tamar-Vermosh janë të hapura. Edhe në dimër dëbora mbuloi fshatrat, por pa shkaktuar probleme me qarkullimin. Sinoptikanët parashikojnë borë në zonat malore deri të shtunën, ku parashikohet që të ketë rreshje borë nga Bajramturri, Puka, Kuksi, qarku i Korçës, që sasin më të madhe do ta ketë sonte gjatë natës dhe nesër. Nga e shtuna, i gjithë vendi do të përjetojë 3 ditë të ftohta polare me temperatura që të pritet të zbresin deri në -6°C. Dita më e ftohtë do të jetë diela, ku priten temperatura deri në -6 në qarkun e Dibrës, -4-5 në Korçë. Ndërko, ulëtësira do të mbetet në vlerat pozitive nga 3 deri në 5 ose 6 grad. Ulja e temperaturave do të shoqërohet dhe me ngrica. Ngricat në akset rrugore në të gjithë zonat malore do të jenë problematike dhe prezente. Gjithashtu era do të jetë një tjetër problematik të fundjavë. Në ditë të hapur mund të arri edhe në mbi 65 km në orë. Le të ndjekim parashikimin e motit. Tritori shqiptar për ditën e shtunë parashikohet të përshkohet nga një moti pa qëndrueshëm. E vranë si rreshtje shiu dhe dëbore që do të përshkojnë të gjithë territorin. Sipas parashikimeve, temperatura minimale do të jetë -7°C, ndërsa temperatura maksimale parashikohet të jetë 11°C. Era do të fryjë me një shpejtësi mesatare 1 deri në 8 m/s në drejtimin jugor, çka do të bëjë që të krijohen dallgëzime deri në 4 ballë. Ndërsa temperaturat minimale dhe maksimale në disa qytete kryesore të Shqipërisë do të jenë si vijojnë. Shkodër 6 deri në 8°C. Kukës, -7 deri në -3°C. Peshkopi, 3 deri në 4°C. Tiran, 6 deri në 10°C. Durrës, 9 deri në 11°C. Kavaj, 10 deri në 11°C. Elbasan, 5 deri në 9°C. Berat, 5 deri në 9°C. Korçë, -1 deri në -3°C. Vlorë, 8 deri në 9°C. Gjirokastër, 3 deri në 7°C. Sarandë, 5 deri në 8°C.
Teritori i Kosovës për ditën e shtunë parashikohet të përshkohet nga një moti i qëndrueshëm, me dia dhe vranësira kalimtare që do të përshkojnë të gjithë teritorin. Sipas parashikimeve, temperatura minimale do të jetë minus 2 gradë Celsius, ndërsa temperatura maksimale parashikohet të jetë 4 gradë Celsius. Era do të fryjë në drejtimin juglindor me një shpejtësim mesatare 1-4 metër për sekond, ndërsa temperaturat minimale dhe maksimale në disa qytete kryesore të Kosovës do t'jenë si vijojnë. Mitrovic, 0-1 gradë Celsius. Podujev, -2-0 grad. Skënderaj, 0-1 grad. Pej, -2-2 grad. Prishtin, -2-0 grad. Gjakov, 0-4 grad. Malishev, 0-2 grad. Gjilan, 0-1 grad. Perizaj, 0-1 grad. Kaçanik, -1-0 grad. Prizren, 0-1 grad Celsius. Të nderuar teleshikues të Drita Televizion, kjo ishte gjithçka e përgatitur për këtë edicion informativ. Bashkë takohemi në edicionin tjetër. Deri atëherë, miru takofshëm.